هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقا في الدين يا كريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Edhe sante, inshallah, do të flasëm në vazhdim për hilafetin e Hazrat Omerit, radiallahu anhu. Pra, tash jemi në vitin e 16 si pas hijretit. Në këtë vit, Hazrat Omeri, radiallahu anhu, e caktoi edhe kalendarin e muslimanve. Dhe momentin e fillimit të vitit hijri e mori hijreti. Normal duke u konsultu edhe me Hazreti Aliun në krye të Hazreti Aliun. Se normal ka pas edhe të tjerë. Pra, kështu që kur në momentin kur e caktoi vitin hijri, kalendarin e muslimanve, atëherë kishin kalu prej hijretit 16 vite. Prandaj, themi tash jemi në vitin e 16 si pas hijretit. Ta theksoj edhe njëherë, se nuk ka fillu me vitin e 16, 1, 2, 3. Keni parasysh, që ka fillu? E kanë logarit. Deri atëherë, sa viti kanë kalu prej momentit të hijretit? 16 vite. Edhe kanë thonë i 16, viti i 16. Edhe kështu. Në këtë vit, po ashtu, apo më njëherë në vitin e 17, faktikisht, u bë zgjerimi i xhamis së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. U bë zgjerimi i xhamis së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu në këtë vit ka ndodhur edhe viti i thatësirës apo i krizës ekonomike. Me të vërtet, në këtë kohë, në këtë vit muslimant kanë përjetuar mundime shumë të mëdha. Karakteristik është se Hazreti Umeri në këtë vit nuk e ka praktiku apo nuk e ka zbatu prerjen e dorës. Pse? Se për t'i zbatu urdhrat e Allahut Xhëleshanu, ekzekutimin e dënimeve, hududve që quhen, pa tjetër duhet që të plotësohen edhe kushtet. Edhe prandaj, Hazreti Omeri, radiallahu anhu, ka qenë larg pamës. Kështu me shiqu me një sy pakës më të shkurt, me një vështrim më të shkurt, do të themi se si mundet Hazreti Omeri në atë kohë mos e kishë zbatu prerjen e dorës për ata që kam vjetë. Edhe ka të tilët që e akuzojnë Hazreti Omerin se ai nuk e ka zbatu një liqit të Allahu Zreshanu. Ka. Por, a i ka qenë lërë pamës. E ka ditë se hududet, do më thënë, masat të cilat caktohen me kuran për ekzekutim, hududet, ato zbatohen si, zbatohen kur plotësohen të gjitha kushtet. Kur plotësohen të gjitha kushtet. Pra shteti, konkretisht në këtë rast, detirohet që tu asiguroj shoqërisë apo njerëzve muslimanëve në përgjithësi shoqërisë të siguroj një jetë
një jetë normale, të mos ketë skamje, të mos ketë thatësir, të mos ketë krizë, kështu do më thënë, ekonomike, jo ma që themi ne e kina krizë ekonomike. Ne nuk kemi krizë ekonomike. Ne, luksuzi i madh është të ne. Luksuzi i madh. Krizë ekonomike, më të vërtet, me plot kuptimin e fjales, nuk ka që ka të haje. Nuk ka që ka të haje. Kësa i thonë krizë ekonomike. Pra, e ka kuptu, Hazreti t'i omeri një gjithë të tilë, duku bazu në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith, idra'u el hudude bi shubehat, largohuni dhe mos izbatoni hududet, ekzekutimet e dënimeve që janë të caktuara me Kur'an, nëse ekziston pak dyshim. Pak të ekzistoj një dyshim, atër thot mos e ekzekuto. Pra duku bazu në këtë hadith dhe në frimën e islamit, në përgjësi dhe në argumente tjera, Hazreti Omeri nuk va ka preje dorën në këtë vit të thatësirës, kur ka pas krizë. Në këtë vit, Hazreti Omeri i është lutë, Allahu Xhaleshanuhu bashkë me të gjithë besimtarët ka ndalë për lutjen e istiskas. Para disa viteve, ditra vite sa ka, edhe në Damask, dulen krejt muslimanët në Xhami El Umawi dhe bën lutje për istiska, për me rashi, lutje tek Allahu Xhaleshanuhu për me rashi, kjo është sunet, i të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normal në krye të tyre ishte prej lutësve më kryesor doktor Buti ishte, dhe më të vërtet është përgjigj, në më thanë, Allahu Xhaleshanuhu lutjeve të tyre dhe ka pas shi pastaj. Ka pas shi. Pra, Hazreti Omeri organizoi duan e istiskas, lutjen e me kërku prej Allahu Xhaleshanuhu shi. Dhe kjo lutje i ka dhe regullat e veta që ne tash nuk kena se kemi rastin atë tema, nuk është për atë, edhe prandaj nuk ka nevoj që ti spjegojmë ato regula. Kryesor ajo që ne intereson është se Hazreti Omeri në lutjet e ti e ka përmendur si ndërmjetësues në lutje edhe Abbasin. Do të thotë se ndërmjetësues gjatë lutjeve ke të drejtë të vesh dikët, thush, o Zot, na lësho shiun, apo më realizo filon nevojen për hir, për fam, për nder të filon. Dhe nuk është e vërtet ajo se ai person i cili do të përmendet si ndërmjetësues duhet të jetë i gjallë, nuk është e vërtetë ajo. Se atëherë bie një fjalë e tillë ndesh edhe me parimet kryesore të islamit, ju e dini, ka një grupacion të cilët thonë se te vesul, ndërmjetësim nuk bën me ba. Kur i thua ati se sahabët kanë bo te vesul, në më thënë ndërmjetësim në lutjet e tyre, tek Allahu Xhaleshanuhu me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ato thonë se ai ka qenë i gjallë atëherë. Dhe lutjen e Omerit, me Abbasin e marrën si argument. Ja, thot, nuk jenë lutë me pejgamberin, po jenë lutë me Abbasin. Përgjigja, se Abbasin thot ka qenë i gjallë. Përgjigja ndaj kësaj është e me të vërtet, apo një pretendim i tillë është e shumë i rrezikshëm, nga se kjo nënkupton se vlera dhe fama e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam paqen vetëm deri kur ka qenë fizikisht i gjallë. Pas vdekjes së tij, astaghfirullah, larg asaj, vlera e tij nuk vazhdon ka. Ato vetë thonë një gjë të tillë. Nuk e thonë kështu, po fjala e tyre nënkupton një gjë të tillë. Pra nuk bën me njerëzit e vdekur, po me pejgamberin kur thonë se
me pejgamberin kanë bë, thotë ai ka qenë gjallë atëherë, prandaj kanë bë. Kjo është shumë e rrezikshme, fjalë shumë e rrezikshme, e cila, të cilës i vin era që nuk duhet ta them, në më thonë, se ne nuk i në mësuhu me ato fjalë, dyshim është me problem, me besimin. Nuk duhet ta them atë gjallë. Ata nuk e thonë një gjatë të tilë, por fjale e tyre nënkupton një gjatë të tilë. Fjale e tyre nënkupton një gjatë të tilë. Pra ata duke ikë të vesurit, bijen diçka që është më më e rrezikshme. Pra mos ndalë në tepër, dhe këtë kina spjegu edhe më herët në disa mësime të sirës, kryesore, ja, si përgjigje ndaj atyre që thonë fjalët që i përmendëm deri tash, është se Hazreti Omeri në këtë lutje e ka marrë edhe xhibën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Xhibja është gjë që nuk ka shpirt, por për hatër të asaj se e ka vesh Muhammedi sallallahu alejhi vesellem, pra ka bote vesul edhe me pejgamberin. Edhe me pejgamberin ka bote vesul. Por, shqyqimi i tyre është shumë i shkurt, andaj e thonë një gjëtë të tjilë. Pra thot e merë gjibin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe normal i lutët Allahu xhaleshanu. Në këtë vit, pra gjegjësisht në vitin 17 të Hijretit, është çliru edhe Ehwazi me marrveshje. Tani të përmendim diçka që është e shumë e rëndësishme dhe ka të bëjë me besim. Me besimin, me imanin ka të bëjë. E ajo është e, ju të gjithë e dini, se ndikus. Dhe ajë që jep dhe që krijon është Allahu fuqiplot. Në kohën e Hazret Omerit, ka ndodhë një epidemi apo kolera gjithësisht. Ne kina përmend më herët se muslimanët disa vende të Shamit deri në këtë vit i kanë marrë ma. Disa vende të Shamit. Dhe janë shliru, kanë qenë në duart e ushtarëve musliman. Kështu që në këtë kohë Shamin e ka plënë një koler. Po ashtu, kolere i përfshin edhe ushtarët muslimat. Hazreti Omeri, në këto momente, apo në këto dit, është dashur që të shkojë në Shom. Kur mbrin, para se mi hi në Shom, marën vesh dhe e kuptojnë se mbrenda në Shom, apo në vendet e Shomit, ka koler. Edhe normal, për çdo problematik, muslimani çka bën? Konsultim. Avaj ulet dhe i konsulton ushtarët apo shokët e vetë që i ka pas. Dikush për tyre ka thonë, ne duhet të shkojmë, të him, se nëse nuk him, mbrenda në shumë, atër ikim për kaderit të Allahut. Ashtu e kërë kuptu, kjo ki kuptim është gabim. Pse ikin, se frikohen e se përna kap, a smundjen, kush e lëshon, kush është shkaktari, a i kryusi i smundjes, a dhe i shërimit, Allahu xhaleshanu, i të mirës dhe të keqes, Allahu xhaleshanu. E mendje e tyra ashtu e ka kap. Dikush tjetër thonë të jo, ne nuk duhet të shkojmë. Dhe duke diskutu, qohët Abdurrahman bin Aufi dhe e thot, unë kam dëgju Muhammedin sallallahu aleyhi vesellem duke thonë, se nëse një vend e ka plon kolera, edhe këtu përfshin kuptohet, edhe çdo smundje epidemi apo smundje ndjitse, kolera ju thot që jeni jashta mos hyni mbrenda. A ata që jenë brenda, ata mos dalen jashta. Se ka pas disa ushtarë për muslimove, kanë dashur që t'ikin.
Ata që kanë qenë brenda, ata nuk kanë të drejt të dalin jashta. Ata që kanë qenë jashta, nuk kanë të drejt të hinë brenda. Do më thanë, përputhet me normat medicinale bashkohore. A arabët dhe bota në atë kohë nuk i kanë ditë të punë. Por, normal, do më thanë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, folën me vahjin, me shpallin a Allahu Xhaleshanu. Dhe pra, si që shihni, vendimi hadithit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është kështu do thënë krepkut në përputhje me të vërtetat apo me shkencën medicinale bashkohore të sodit që thonë se ata personat të cilët kanë qenë në atë vend, ata nuk duhet dalën, se mund të bartin atë virus pastaj. Ata që ka, janë jashta, ata nuk bënd të hinë se mund t'i kapja ato. Pra, këtu unë detirohëm t'a bisedoj, t'a diskutoj edhe një gjohë që është shumë më rëndësi, inshallah, ndo një herë t'a bisedojmë. Ajo se, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot, la tirate, wa la hamete, wa la safar, la adwa në fillim thot. Nuk ekziston, nuk ka smundje ngjitse. A nga ana tjetër, u ka thonë pejgamberit sa me këtë hadith, mos dalen ata që janë brenda dhe mos hinë brenda ata që janë jashta. Do më thonë, këtu me këtë hadithin tjetër, e tregon se ka smundje ngjitse. Atër si bëhet përputhja e këtyre dy haditheve, edhe një hadithit tjetër ku thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ik për ati që ka gubën, firra min el mejdhumi, kema të firru min el esedi. Ik për ati që ka gubën, smundjen e leprit, leprës, si që ikën prej loanit për shemë. Pra si është, si bëhet përputhja e këtyne, përputhja është se kur thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka smundjen gjitse, do më thonë nuk ka smundje në gjithse nga vetvetiu ajo të kaloj, pa lejnë Allahu Xhaleshanu. Kush ne i bën me dije këtë, sa këtë kuptime ka, ne i bën me dije hadithet tjera që thonë, ik për ati që e ka në një smundje në gjithse. Edhe ki hadithi që thonë, ata që jenë brenda mos dalen jashta dhe ata që jenë jashta mos hinë brenda. Pra, nga kjo e kuptojmë se hadithet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk kemi të drejtë t'i shpjegojmë dhe t'i komentojmë pa me ditë fikun e hadithit. Çka qëndron pas hadithit? Dhe pa mos i tubuar të gjitha hadithet që flasin për atë çështje. Të përmendim kështu në shpejtësi edhe diçka tjetër. Thot në këtë në vitin 19 tash kalojmë. Në vitin 19 u qlirua Kaja Sira dhe atë me luft. Në vitin 20 u qlirua Egjipti, po ashtu thot edhe kjo me luft. Aleksandria thot u qliru me paq, po ashtu në këtë vit. Gjithashtu në këtë vit u qlirua dhe Maroku. Në këtë vit u shkatru apo vdiq i madhi i Romakve. Në këtë vit, që është shumë më rëndësi, Hazreti Omeri i dëboj jahudit dhe prej atëherë më ata në gadishullin arabik nuk janë. I dëboj jahudit prej Nexranit edhe prej Hajberit, sa ata, tash më s'kena ko t'i spekuem gjërat, në vitin 21, më thot të huajve apo të huajt nuk kishin ndonjë autoritet në këto vende më. Në vitin 22 u qlirua Azerbajxhani dhe atë thot me paqë. Gjithashtu u qlirua Hemedani, Tarablusi i Marokos, në vitin
23, thot u shiruan edhe vendet tjera të Persis, dhe në këtë vit, Hazreti Omeri e bën edhe haqin. E bën edhe haqin, dhe ndëgjoni, inshallah, mendojmë se dhe të mbrim, ja cej ne, haqin e mbrim, e kryin haqin, dhe pas kryrës e haqit e bën këtë lutje. Zoti im, tash jam kam hy në mosh, dhe më nuk jam ajo Omeri që kam qenë. Jam dobësu, Zoti im. Dhe muslimant janë përhapur në shumë vende. Zoti im, të lutem, merr ma shpirtin në këtë situatë, pa mos humbur as një vend dhe as një musliman, dhe pa mos ndodhë diçka e keqe. Thot, nuk kaloj apo në fund të muaj, pra fërsisht dhe më thonë të dhelhigjes, Hazreti Omeri ndroje. Dhe më thonë, Allahu Gjeleshanu ja pranoj lutjen. Bukhariu e transmiton, thot se Hazreti Omeri ka thonë, Zoti im, ma mundëso që të vdes si shahit, dhe insha Allah në mësimin e arshëm, do të shohëm se si ka vdekur, më të vërtet Hazreti Omeri si shahit, pra kjo ishte se i për këtë personte, mjaftohëna me kaqë, alhamdulillahi rabbil alamin.